Ka. Mirëmëngjesi Anika. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi Anika, mirë se erdhe në ditën e re. Edhe ti si ke mëngjeset? Un jam Anika Marina. I kam 8 vjet. Mësuesja ime quhet Arbenita Doroko dhe ajo mëson shumë mirë me vizatu. Edhe mu më pëlqen shumë me pikturu. Okej. Okay. E pas që do sy te për të bukur. Edhe te. Edhe una, okej, okay. Edhe te. Komplimentet në rikthim sa do ne, kështu që pandjesh. Anika, për të më gjumë në gjazë. Qa? A për të mu zgjunë më në gjazë, kështo? Jo, kam qa. A po? Sa mirë fillon ditën bërë, kështo më në gjazë. I vetë mi fmi që ka qa për mu zgjunë më në gjazë. Anika, të regove që mësusja të mëson shumë mirë me pikturu. Ti bashk me to ke fillu me pikturu, apo prej në shpe kur ke qenë shumë e vogël? Bashk me to. Ke fillu? Po. Qa të pëlqen mas shumë ti me pikturu, Anik? Më pëlqen me pikturu një njëre. Okej, okay, njerëzit kryesisht, a? Po nga peisazhet këto, natyrën, aja e pikturon dhe njëherë? Po, edhe natyra më pëlqen shumë. Kur jemi të natyra, atë pëlqen ma shumë kjo ana e malit, apo kjo pisa ujore e detit? E malit. Okej, okay, bravo. E cilat ngjyra ma shumë pëlqen? Unë pëlqen e kuqja, e vjocja, edhe e pembja. Krejt ngjyrat femërore. Mu më pëlqen e kaltërtja, e qelbërta, edhe e bardha. Nuk i pas këmi një gjëra. Eli, ty të da një gjëra të përqen? Ze, bardh, edhe koq. Që të një gjëra ju në preferumet mija? Të regon Anika? Kryesoria të kuqën e pasit përbasht me Anikën. Këtu diçka? Po, i kemi një sa piktura. Anika. Edhe na po i shikojnë a pashka. Guzemi në zjerë, Anika? Po. Okej, po të pësë kështo, sepse janë të tuat. Edhe... Wow. Anika, për pësë që piktura më bukur, edhe qenë ka e bukur, unë edhe Eli. Okay. E kalë të taj e me zeza e Eli. Hej, që shpilloj këtë rasesht, a? Sa bukur, Anika. Qëka është kjo Anika kështu? Është natë. Nata? Nata. E këtu dita. Nata, dita. Nata, dita. Edhe këtu dita. Edhe këtu dita. I paske spërkat edhe me ngjyra të kuqe, të zezën e të bardhe. Që të zekëm vizatu shumë mirë. Okej, okay, tregëm diçka. A ki qef me e tu në fshat? A do më shatin kështu? Ja shumë bukur e ke vizatu. Okej, Anika. Qëto, Anika, asgjë nuk është e keqe, zemër. Tepër bukur. Sinqerisht të them, të janë tepër bukra. Një ditë në fshat, Anika. Sakutime të bukra. A është vetja, e ke vizatu vetën në fshat aty? Apo në do një shoqe? Hajde përshem e tjera. U, e pas ka një punim shumë interesant qëtu. Kush ndihmon kështu mi bo pikturat, Anika? Vet krejt, apo ndihmon mësusi, apo mami? Vet. Vet. Kjo është dashuria ndaj pikturës. E përmendëm mësusën Arbenit. Tregom na i sem për mësusën. Qka të të mësusa me vizatu ma shumë? Që Elit pas ka vizatu edhe. Sa bukur. Ne, ajo nuk më thot kur gjo me vizatu, veç më thot vizatu që ka dush. E ti zgjedh ma shumë me vizatu natyra, por edhe portreta, nuk me di sa po mundet me vret. Cilat janë fjallë të që ti thotë gjithë më mësusja kur vizaton kështo? Edhe kënde. Qa? Cilat janë fjallë që ti thotë gjithë më mësusja kur vizaton kështo që ti jam gjithë më fjallët? U të mirat. Thotë, s'po di. Komplimentet, është modeste, Anika. Wow, I love you! Wow. Kuna i ki thonë, I love you? Mua, falënderit, tani propemoj, pikturën s'ku ta jap. Anika, ne e përmendëm edhe kemi shumë poshtë, Anika Morina, vajza me pasion për pikturën. Na trego ku të rritësh. A kemi edhe një, okej, se harum. E shto? Po. E kemi harru, s'na lën, Anika me harru. E shto. Në pëmë, të? Okej, që po indzërme të? Nga frutat do kështu më shumë, Anika. Nga frutat. Flatë do më shumë. E du mollën. Mollën. Shelqinën. Edhe këto që i këtë preferu me i këtë vizetu me bukur, a? Po. I këmë vizetu krejt që tu që më pëlqenjë. A po? Që tu më pëlqenjë. Kalëzëm ti mu cëla landë në shkollë të pëlqenjë ma shumë. Matematika. Matematika? Edhe artë figurative. Edhe artë figurative. Për artë figurative që po vrehet. Edhe mu më ka pëqyë artë figurative se...
kale shumë mirë çaje. U kënaqem të vizatu. Po trego matematika, pse po pëlqen më shumë? Çfarë pëlqen të matematika? Kam qef me plus, detyrat mi pos, edhe me minus, edhe me her, edhe me pjestem. Gjitha? Okay. Po. E geometrik kështu? Po, edhe geometrik. Sa mirë. Më sërë ma felë se nuk dina. Jo, po dalëm, na po dalëm. Na qëtë ka që kruqë. Anik, të regom kur të rritësh, qka ke dëshirë me u bo? Me profesion? Mjeke, ose mësuse. Mjeke ose mësuse? E piktura pasaj? Pasion. Kur t'jam e vogël, du me pikturu. Kur t'rit në diçka tjetër. I pas ka synimet e qarta, Anika, nuk ka. Piktura është për fëmi, profesionet për të rritur. Tregom diçka tjetër. A cilat janë shoqet tua të ngushta që janë të të përcjell tash dhe kanë qafë dështë të për me në emrin, a? Hajde, kush janë shoqet tua? Bora, me Hmitaj, Bora Sforqa. Dy Bora i pasur që shtan? Okej. Ema Morina, Simona Tanushe, Aurea Berisha. Pas ke shumë shoqe? Sa buk, e nëjë shoka ki? Po. Djel Krezjo, Djel Bityqe. Dy Djela. Dy Bora, dy Djela. Atmosferën e pas kanë një glas këta. Motër e pas kanë glas. Her me bore, her me djelë. Edhe verën edhe dimri. Nel edhe Dinca dhe Ajan. Ajan. Edhe Ajani. Ajani Mire. Ajani Mire, bravo. E, tash edhe ata garant janë gëzu që i ki përmendë shumë. Edhe të regom tash diçka pak ma... Oh, edhe një shuqe ka. Hajde edhe një shuqe. Emhara. E marra bazë. E marra bazë, po ka edhe shumë të tjera shoqe, kështu që nuk duhet me ju mbetë hatri, sepse i donë Anika të gjithë. Të regom të shpia. A ke motër vëlla tjetër? Jo, vesh një motër e kam. Vesh një motër më të vogël apo më të madhe? Të madhe. Apo të ndihmon ajo me piktur? Ka një herë po. Po, a? Ka një herë jo. Që? A i ndihmon të najse në motërës? Po, ja vizatoj po, të pikturës së zden. Që? E vetë është, a janë klasën e të jetë gote. Okej, okay. Që shoka e më në motra? Alea Marina. Alea, tash me bo me pa mësusja këtë intervist. E kupton kush i bon pikturat. Ka me thirë Anikën në klasë, edhe ka me aqit notën Anikës me aqit Aleas. Të regom, mami a babi, cilit përkra pak ma tepër? Mami. Gjitha? E pa, përdoj ke ma shumë mami, për më do këtë. Po, dhe. Po, dhe. Mami. Dhe. Hajde të regom. Jo, veç mami. Ja, babi i plëcën të kaj qefët, apo? Po. Kush t'i blinë gjyrat? Babi. Po, shë, babi t'i blinë gjyrat, mami, të përkra. Të ndi mami vizatu. Mami, edhe mami, nëherë ja blinë gjyrat. Po mami po i ndi mëj ka pak më tepër, o babi, një maj Anikës pak ma shumë. Anika, për ndryshe ti e përmendet që po ke dëshirë me u bo edhe mjeke, pse? Veç. Veç? Pas mjekësis që ndronë edhe një mision i human, që me ndi mund njerëzit që janë smur, apo? Po. Bravo. një yll i bukur je, se që kjo kufje veç po mbjen. Anika, për derisa ti më tregove pak mëherët që ke dëshirë me e pikturu natyrën, malin, e pamelin që i ka bo ditën, natën, që ka ke qef mas shumë ti me pikturu gjatë ditëve kur je në pushim, për shumë? Në pushimet të verës. Në po të me pato pikturat? Natyrat, shiet. Vrejet natyrën, po të... Dëshuri janë dhe fshatet e rëtëm. Okej, ndërko, përderi sa e përmendëm edhe Alejen, motrën e madhe, nga të rego pak ndo një zëng këtë fundit, kur je përla për hirtë fundit me motrën, se motrat për ngjyra, për vizatime, për rruba, ajde, të rego nga diçka se nga kemi qep me gjithë gjona. Qysh përkallon? Mirë. Për rruba nuk e ki probleme motrën, sepse është me madha, po? Po dhe për roba nuk... Kështë ka vesh ka është bukur?
Mami, pra mami si gjithmon. Anika, me se i përmende edhe mësusën, mësusja Arbinit. Na të rego pak për mësusën Arbinit. Kur të ndimon ajo, sa është e mirë për ty, të rego na diçka për mësusën. Sa e do në ti mësusën? Shumë. Si moment e me du. Apo? Hajde të rëgon e diçka për mësusën, që edhe ajo le të gëzohet kur Anika të rëgon diçka për mësusën. Po... Qështë e kalon i një ditë në shkollë? Mirë, ka njëherë nëse nuk i ditë e tyrat, bërtet pak, nëse nuk i ditë e tyrat, njëherë nuk i kumbo dhe tyre që ka thonë mësusja, tani unë ka bërtit pak. Po, a? A, moj mësus Arbeni tani. A, ma e doni, e doni. Mësuset bërtasin vetëm kur dëshirojnë, nuk bërtasin, po e ngritin zonin pak nështë. Për të mirën, po mirë që një nëzënë se si Anika e din që mësusja e do të mirën e soja, po. Po. E përmende matematikën edhe artin figurativ, cila lanë nuk të pëlqen heq. Gjuhë Shqipja. E pse? Nuk e di. A ke vështirë shumë me mësu vjershat apo? Jo, po nuk më pëlqen. Mështë pëlqen? Jo. Sa herë një aftë ke i Gjuhë Shqipe? Qa? Sa herë në ditë, a ke gjdo ditë ndoshta? Gjdo ditë. Gjdo ditë. Po, edhe matematikë. Edhe ma për matematikën e ki me qafë. Përveç se je një nxënëse shëmbullore, ti je edhe në shtëpi, një vajzë shumë e mbarë. I ndihmon edhe nanës me punë të shtëpisë, me apo i bën ndoshta rëmuj, cilën më shumë? Veç më stuqe i bëjë rëmuj, se nuk ban. A i ndihmon mamit me punë të shtëpisë? Ka njëherë. Ka njëherë po. Ka njëherë jo, a? Po. Aleja ma shumë. Anika, falimderit shumë që ke qenë në programin e mëngjesit sot. Ska përse. Ska përse, a? Okay. Anika, falimderit shumë, zamër. Një shumë e bukur. Po, edhe kena me të prit prapa, kur t'ke piktura të reja, të gjitha këto do t'i kemi prap në emision, bashkë me ty. Piktura, matematikë edhe mjekësi, qa do që ke, me shpallos, vjen të këni. Okej? Okay? Falimderit. Ishi me Anika Morinën me që një vajzë e cila ka pasion pikturën dhe e cila do në të armen do që të bëhet mjeke. Tjetër që ka ke? Mësuse. Po. Mësuse e cilës lëndë? Sa arruba me të përti? Matematika. Matematika. Okej. Okay. Unë matematikën Anikë pun të ishë mirë si kam, kështu që... Mësë e zgjatë, mësë e zgjatë, mënë më të abonaj pytje del keqë.